Faleminderit, nderuar koleg. Zakonisht jam mësuar që në këtë parlament flas për hallet e popullit, për hallet e fshatit përgjithësia, tjeku dhe nga bujësia, po kësë radhe vi për hallet e patronazhistëve. Ka një mesazh, na mori malli. Na mori malli se gjendja civile duhet prap punë që të shpërnguli prap 1200 të ardhur nga Tirana 6 muajt e fundit në Lushnjë, e t'i dërgoj prap në Tiranë. Shkretët menduan se do ishin pushim të 3 muajt e beharit, menduan se ranë qetësi, por jo mas dasme, pas ka prapër të pastruar pjata dhe filxhan. Lushnja, për fatit tonë të keq, i ikën qindra drejtor, në Rapës nuk do hahet më qofte dhe do pjetë raki, dritat që vjeshin me urgjencë tashme nuk pëndizën me, koshet e pera vazhdojnë si para lufte t'jem prap mullar, filloj pera aroma pordës plevitosur që na ja ofrojnë fabrikat e pëlletave tani mas zgjedhjeve janë ndezur prap, eksisoj Lushnjën e mori malli për zgjedhjet. Pra mori malli për premtimet, po i bjen telefonave dhe çuditërisht janë gjithë fikur atyre që i bën. Du vendet e punës, u shitën. Si u shitën? Thjesht fare, presionin maksimum, lozim me bukën e kalamajve. Nuk ka asgjë të keqe këtu për të thënë dhe që këtë ditë çdo punojnë shtetëror. Nuk ka njësi administrative e cila nuk punoj orar dhe pa orar dhe mas orës 4, jo me premtimi si të ngrihesh dhe detyrë, po me premtimi si do t'igjesh nga punë në rast se nuk e bënte një gjë të tillë, sistemin e patronazhimit. Ikën të deleguarit dhe 2 nëndelegumit për çdo njësi administrative. Iku drejtori i OSHE-s, ikën gjithë të tjerë me radhë, që premtuan se bujku do të vadiste me një sistem me ujë gazuar. Deri këtu arritën premtimet. Sot kemi gdhirë prap si para 6 muajve. Hallë mbi hallë, shalqiri pas shit, gruri që ka 2 vjet që nuk mbillet, edhe nuk shitet normalisht. Sot në vend të lopëve kemi vajin e palmës. Pa tjetër sepse të gjitha ata baxhat që kishim radhu premtua që jepini deftik tani. Ngopeni me vaj palme të haj populli, se zgjedhjet u fituan. Shko, për herë të parë kur mendoj se sa me arrogancë e shmardhe, si ju ka trajtuar ju patronazhistët, jo dhe qoftë dhe ju deputetët, për herë të parë mendoj që shqyqy që nuk e kam babën gjallë. Se 3 mandate rreshtje e lirojnë nanën, tani do kthehem nga baba, shqyqy unë shpëtoj të kjo pjesë. Por gjithë ju nga i parit e i fundit, do brorisni për këta, do thoni jepi baba dhe se 2 rrotat e fundit ka ngeli. Si një barsalet e hershme shqiptare. Sot miq, dhimi është maksimum, asgjë nuk ka ndryshuar. Shkoni pyesni Hajtin Lushnjë, shikoj se sa qef dhe sa hare e ardh, dhe sot sa bukur t'i thonë me teklif maroj 200.000 lekëshi që na dhanë për zgjedhje. Hajde pyetni të gjithë lushnjarët me Terezi, nuk ka nevojë më t'ju tregojnë se çfarë ka ndodhur sot, hapen gjithë. Të majtë e djatë ata që i premtuat ju se do t'i ngrinin qell. S'ka më nys gjokaj dollira, se iku ajo e keshit. Nuk është më, edhe pse në orar të punës shfryzonte për dollin nys gjokaj, sot nuk është më. Ata atje çfarë do t'i themi? Shalqiri su shit, domatja po ashtu jo. Rruga ngeli për gjysmë para zgjedhjeve. Premtim shkrepat i quam. Atëherë, do të vazhdojmë se si funksionoi e gjithë skema. Lejet e legalizimit është shumë e thjeshtë fare. Mjaftoni të shikoni urdhrat që ka Agjencia Shtetërore e Kadastrës, që bën me masterplane dhe me lagje. Hapini gjitha lejet e legalizimit që janë regjistruar
dhe të shikoni janë të gjitha atyre njerëzve që ju keni premtuar që do merrni votën. Pra një këtu, një atje dhe një atje më tanë. Hapini e keni shumë kollaj, të gjithë me radhë. Sakt, shkurt dhe shpejt, se çfarë ndodh. Hajde pyesni si funksionoi për traktorët me AZBR. E keni shumë kollaj, gjeni emrat se kush dhe si. Hajde në shikoni me skemën e naftës si është përdoruar. Shikoni listën e përfituesve. Se ku e kanë kanalizuar votën. A mund quhet kjo vjedhje? Mendoj se po. Mendoj se po, sepse deri drejtori i spitalit që ndante dhe shpërndante vinte vërtet me ambulancë e spitalit natën, pa pas asnjë smur, nuk e di se si mund të quhet. Pa mendoj se si burgu i rri lepe peqe çdo drejtor i burgut dhe fiton 100% pushtet. Pa i pushtet që e ka fut brenda. Se si ka mundësi që emrat caktuara i burgatxhiu e tjerë që nuk e di ka harruar emrin nënës vet për aq vite sa ka brenda në burg, të gjej pikërisht atë kandidatët caktuar apo kandidatë caktuar. Masivisht. Këtë edhe bufi natën e gjen. Të nderuar shqiptar, unë po e mbyll shkurt, jam folur të flas pa hallat e juaja, por sot jam i gëzuar që nuk kam babën gjallë.